Po e për cilëm Natalia, na? Po. A po bani një zëvëndësim, a? Cilën minutë? Po bani një zëvëndësim. Prej Natalia shkojmë të Rona, edhe imë sëmë të rjanë nga fushashu vizë, pashë me Rona, në diskutojmë për drama të vjajtive, Rona mirë të jetë. Jo, s'ka drama, fatë mirësisht. S'ka drama. S'ku t'ja me thonë fatë mirësisht, ta fatë këtësisht. Se ne even akumenojmë. Na kanë kërësi këtë javë. Le po, në lojme të këndshme, për shpësaj që jeni mirë, ju edhe gjithë shikuesit e emisionit alarë. Po e fillojmë me showbizit vendorë, pi bëjt ditën që Yll Limani ka paralajmëru albumin e ti, që ka me u publiku me 21 djetor. Albumi ka me u titulu Tjetër, kurse me 25 janar, Dafina Zeqiri e ka njëftu albumin e saj, për mes disa photoshooting që i ka bo këpërtinës albumit. Ka kodiri 25 janar, po është e rëndësishme se Dafina ka kuptu që albumet janë shumë të rëndësishme edhe ato po mbesin pasaj kujtim që kjo kanë ka qenë tek albumi, kjo album, po ashtu dhe Ylli, se dhe Ylli faktikisht kjo është albumi i dytë që ka me publiku. Për ndryshe sa që ka marë tjetër vëmendje maksimale në mediat rozë, tek showbizit shqiptarë është Bora dhe Donajde, të cilët gjatë premierës të filmit Pesher Jo, që është një film të iri, Donajde ka propozu Borës, edhe si pas Borës, kjo nuk ka qenë fare në DNA, edhe nuk e ka prit, edhe që pa dyshem që ka thënë po, se para me ndo me thënë jo. Sel, Alahida... Para me ndo me thënë jo, e për bjenë 6 herë jo, apo? Bravo! Më bëmë që ditë me sa po akmen, këtë dënarë dhe kështë, po nejse. Se më nërë që ka të keqe, pëse po gjelozojnë. Po hajdojnë, mërë. A, ka darë, të se. Dile, po është një versim TikTok, më duhet dikush që e kështë vërësu filmin, një person i thjeshtë, që thjeshtë e ka postu, thanë që filmin është shumë i mirë. Edhe kështë humar, ishë kështë të qesharak, se di unë se kam pa për vete, po ta shumë. Po, ishë është faktikisht komedi romans, kështë që tash është edhe në për të gjitha kinemat, në Kosovë, Shqipëri, edhe për ndryshë është me regjitë Erion Bubulimës, dhe po besoj që ka me pasë sukses, sepse janë dy nga fityrat më in të momentit, ka që dy vite më duke që janë, kanë pasë drama edhe këta në lidin e tëre, po që më në fund ta po. Shto që janë kogja një qifti cili komentohet, sidomos Bora, me qenë se ka një numër të matë të fansave të saj, edhe kjo është për Donajdin edhe Borën, për ndryshë të djali është i Borës edhe ka një relacion të i për të mirë me Donajdin. Kjo është dëshmu për mes videove që i postojnë edhe janë gjithë kohës së bashku. Për ndryshë FIFA ka njoftu se Bebe Regja është gjithë me pas zëri Bebës në turneun edhe të kënga It's On, kampionatin botëror të klubeve FIFA në Arabinë Saudite 2023. Producenti, cili është edhe shefi kryesori muzikës për FIFA Red One, ka thënë që ka qenë shumë i lumtur edhe si pas ti Bebe Regja është një këngëtare shumë e mirë dhe sensacion, kështu që për këtë arsye edhe kanë vendosë me marë edhe zëri saj për shtatet, faktikisht me kampionatin botëror të FIFA-s, edhe normal që dhe Bebe ka komentu që shumë e lumtur edhe për të ka qenë diçka e pabesueshme, sepse njëherë në jetë vjen kjo mundësi për këngëtarët, kështu që shumë është një ndjenjë e mirë, po besoj për gjithë artistët me përjetu dhe ndoshta që ajo është ai suksesi që edhe punojnë gjatë tërë kohës. Më thonë është era e dytë që na përfaqësojnë shqiptarët në FIFA. Era e strevit. Era, Bebe Regja, mos ka kënu dhe Dua Lipa në Champions League? Po, ka kënu Dua Lipa në Champions League në Istanbul, në finalin e fundit të Champions League-ës. Okej, okej. Ka kënu Dua Lipa. Qështë që, okej, dhe më thonë, UEFA, FIFA... Qështë të menu, kështë të të përkujtës? Do se kështë të menu, bile, bile... Na pas kam bitë veshë edhe Rita, dhe më thonë, edhe Nikotë është... Me hi fejlit, besoj që garant edhe Rita... Dhe që edhe Rita? Po, me sigurin, me sigurin. Hitë që qështë, me na i ka na gjest, na i lojtarit... Unë e këm një pytje të shkurt. Bebe, Dua, Rita. Cëla për ty? Rita. Pe?
Avde fale. Haide, haide, haide. Qysh, cila përqen si këngëtare, cila më favorizon pak ma shumë, se më nga pëlqen, a pëlqen të triat. Po tash, të triat i jenë veçanta veç e veç. E nërë, njërën. Zgjad, hajde. Qërë bra. Rita, Rita, Rita. Okej. Edhe për mu, Rita. Edhe për mu. Rita tim. Wow, nuk e pas nga di që jemi kështo Rita tim. Bashkëm për të të asonë. Normal që të triat janë... Edhe bebe, me dyta mënoj që ishkom bebe regja, po Ritën e për cilë shumë. Së di. Edhe unë e për cilë shumë Ritën edhe në veshje edhe në qëshka. Po, edhe unë e fekë, se më pëlqenë të shush e di qëka ha, qëka për e soj. Edhe unë e që të për cilë Ritën. Bile pëlqenë edhe një intervjist që e kishë bërë Rita, po e kishë përmenë bebe regja në Ava Max, Dua Lipën, bile kishë thonë që ishkon shumë mirë që në talë vendoshta me pos një bashkëpunim. Më falë që për të ndërprej që tu, se do nga me full shumë direkt pikrisht të kjo tema, kanë rajtë. Unë vjen shumë keqë që për full shumë kaqë direkt edhe shumë pa lidhje, përshka këse shqiptaret, pikrisht shqiptaret, vojzat shqiptaret që jetojnë një ashtë për në përfacojnë dhe njësisht dhe për në esbordin fëtyrën, fatkeqësisht nuk e kalojnë mirë, as pak mirë me njëna tjetërën, fotografit i postojnë normal që duhet. Faleminderit shumë që ishe ka që drejt për drejt, sa të njëtin me njëm po ata me shprej dhe une, po ishe asin më tyshja me polja jo. Jo, vëlla për tëmë, përshka këse këto njëna me tjetërën kanë shumë urejtje në thonjëza, dhe shumë e gjelizu njëna tjetërën, fatkeqësisht që në keshë. Si do mos rin Jo, po t'ka lëzajt ashtë drejt përshka këse nejse, kemi kontakte nga atje që njëhen bla bla bla. Përrimit sekrete, mëra, nga zështë e nuret. Jo, nuk janë zështë. Jo, definitivisht vrehet, vrehet, se përshka këse Rita asë njëa nuk është tregu supportive ndaj duas. Pas dua, ndaj Rita, ndaj... Asë duas, pas duas, ndaj Rita, në këmëtin që si ka raportet e mira, po si do që regjën Rita o konë ma mirë më duket. Në qatë fillim, po, ndështë e më kanë mirë në qatë fillim për parasim e bu emër ose për parasim e vezë, për pas taj se që farë ndohë dhe nuk vë e dinë gjo, por shumë pa lidhje që bujnë si gjithë të kuta. Po, edhe në estradën shqiptare ndohë dhe njëta, kështu që nuk është diqka për me u befasu po besoj, edhe kur vjen puna të bashkëpunimi dhe tek parat, mundën edhe më bu bashkë, edhe kështu që... Se fundja ka pas edhe shumë artisat të cilët janë urryer me zvete, po kur ka artë puna tek bashkëpunime dhe tek koncertet, jënë po bashkë edhe kanë vazhdu jetën të lumëtër. Dhe po që, Dua Lipa e buni Sunny Hill Festival, asë njerë nuk u kanë asë Rita, asë Bebe Regja. Kështë që edhe Rita ka po festivalet si në Shqipëri, si në Kosovë, asë njerë se ka thirë njërë nëse tjetërën. Bebe Regja... Rita s'ka po festivalet, koncerte. Koncerte, okej, koncerte, po apet, koncerte më nëshme thirë, Edhe ka qenë koncertin në shesh. A një dhe? Kresh, kush ka të është me orë? Surpriz, më të atyre për shambull, Bon Jovi. Folas. Vrejot që nuk kanë, nuk janë supportive, kështu, ndaj njona tjetërës, ajo shirë dhe ashtë. Atë kaloj të lojmi tjetër. Jo, heç më s'kallon, se më vetëm. Se më borëm në rëzëron, hajden. Kjo e për ndryshe që ka qarkullu, ka qenë vajza Kim Kardashian dhe Kanye West, North West, e cila është bojë ditën që është përfshirë në një këngë të Kanye West, dhe për ndryshe është 10 vjeqare, dhe ka dalë në skena me Kanye në Miami, si që po mundimi me po, dhe kjo video është bojë tepër virale, dhe është për ndryshe një nga fëmijët më të famshëm në bot, dhe realisht ka qene famshme dhe para se me linë të North, nuk e disa i kujtohet, veç kur ka qene bark, gjithë faktikisht e ka më pas vëmendjen të ka jo, e lërë më pasaj kërë ishtë vendos emri edhe duke u rritur. Për ndryshe, saj përket Northit, vlera neto në vitin 2023 është 500 milion dolar, kryesisht nga pasuria e prinderve, bashkëpunimet e markave, për ndryshe, Northit ka dhe një linjë të saj të modës, dhe faktikisht ndikimi i medjave sociale, për shopran verën edhe nurin të shokuar. Kështu që... Qka me dhone, Ron? Qka me dhone? Ski që me pritidhër. Kështu që edhe është shumë e për cilin edhe të rriturit, është shumë interesant edhe është një vajzë shumë stylish. Po, po, definitivisht edhe duke që ka një karakter shumë interesant. Është veçant. Do me dhe që kur të rritet edhe pak, për i tash...
është goxha personazhi i vitit, kështu po edhe kur tritet pres shumë prej saj. Po, edhe realisht gjithë audienca, edhe Kimit, edhe Kanyës, e kanë qatë bindje që kjo edhe pak edhe disa vite, edhe ka me qenë do shta top, edhe është artikulume shumë, nga pas pas... Do pe komplekse, edhe shumë mire ka pranu vëmendin e modhe që e ka. Po e meqme është, vete qilë TikTok, vete qilë TikTok. Kina që e thirë babën e vetë. Jo, kjo e ka pas rrugën e hopën, vëmë. Anglishtën ujë edhe. Po e vëgër, këtë dike anglisht. Që të këtë ka qenë, këtë, veç për kësaj moshe ka fillu me qenë Super N. Lajmi tjetër i fundit është për filmin Barbie, cilë është në krye të listës e nominimeve për çmimet e Golden Globe, apo Globe i Art, pasi është nominu në 9 kategori, duke lënë në mbrapa dramën historike Oppenheimer me 8 nominime. Këta dy filma pra kanë me garu në kategori të ndryshme në Golden Globe, dhe Barbie ka me garu me për komedin apo filmin më të mirë muzikor kundër filmave American Fiction dhe The Holdovers dhe të tjerve. Për ndryshe, Oppenheimer është në garë për filmin më të mirë dramë. Killers of the Flower Moon, The Poor Things, janë në mesin e favoritve me nga 7 nominime se cili. Emma Stone, Leonardo DiCaprio, Cillian Murphy dhe Divine Joy Randolph janë në mesin e aktorve të nominuar. Kështu që Barbie definitivisht unë e kam pa, është një film i mirë, por më shumë është edhe ajo reklama që i kanë bë, edhe gjitha ato shpenzime që i kanë pas për film, edhe po besoj që ishë kënë gjina. Edhe definitivisht nuk ta ja përshtypja në fillim kur e shas, se që Ceki edhe Rona i kanë bu marketing njërë zakonisht shumë, edhe ti si aki i din për që ka mundit me konë këj film, dogët shumë si përfajtësor në fillim, ma ndi kur shkon edhe e këqyre, trajton një tem të për të thellë. Kryesisht është patriarkale, ajo që ka Cekët, edhe pak eroke dhe feminizmi e tjera tjera, edhe është shumë abstrakt me noj, mënyra që shkrejt e kuptojmë. Mënë e se këm pas ideje se këmë. Se ke pa? Ja. Shumë i tëllë, s'ma ka marrë madhja që e trajton atë loj teme. Kena në këshem, në zi që këshem. Barbie Turk. To e shë lojme. Falemderit shumë, falemderit Rona. Falemderit Rona. Sepse tash, unë me pranë verën, po shkojmë në nërë. Në tiri tek dy artiste, dy vajza fantastike, me të cilat kemi me diskutu pak më gjatë për një ekspozit e cila pritër të hape.